Ky është momenti kur eksplozivi shkëputet nga pjesa e poshtme e makinës së biznesmenit të hidrokarbureve dhe që fatmirësisht nuk shpërthen. Në pamjet ekskluzive të siguruara nga Vision Plus, tregohet qartë se Nureddin Suli i ka shpëtuar mrekullisht atentatit. Sapo mjeti tip Benz ka filluar të lëviz për të dalë nga garazhi i qendrës tregtare, 300 gram eksploziv C4 i lidhur me një celular ra nga vendi ku ishte vendosur prej autorëve. Menjëherë sapo u konstatua pako me lëndën shpërthyese, policia bëri rrethimin e vendit të ngjarjes. Një orë nga mbërritja e telefonatës në sallën operative të policisë së kryeqytetit, forcat gjeniere realizuan shpërtimin e kontrolluar. Pasmarrjes në pyetje, biznesmeni i tha hetuesve se nuk ka asnjë konflikt, por dyshon se eksplozivi është vendosur për motive hasmërie, duke e lidhur ngjarjen me vrasjen e vëllait të tij. Madje i pohoi se porosia mund të jetë bërë nga burgu dhe për këtë e gjithë familja Suli ka kërkuar mbrojtje nga policia. Për këtë uniformat blu shoqëruan disa persona edhe pse hetuesit dyshojnë se eksplozivi mund të jetë vendosur në një tjetër vend dhe jo në garazhin e qendrës. Nureddin Suli është vëllai i Im Sulit, biznesmenit të karburanteve, i cili u vra në vitin 2012 fare pranë banesës së tij në Fier. Në atë kohë policia arrestoi Gëzim Sulon, 49 vjeç, si dhe dy djemtë e tij, Erviz dhe Endri Sulo. Ata e qelluan me automatik 47 vjeçarin pas debateve për zhurmën e servisit automjeteve që familja Sulo kishin ngjitur me shtëpinë e biznesmenit. Në maj të një viti më pas, djali tjetër të familjes, Sulejman Sulit, u vendos tritol në automjet teksa ishte duke udhëtuar me të shoqen. Nga shpërthimi ata u plagosën lehtë. Ndërkohë në tetor të vitit 2013 u plagos Namik Suli, vëllai i Nureddin dhe Neim Sulit. Për këtë policia tha se po heton ngjarjen në pistën e akmarrjes, ndërkohë që Suli është person me precedent penal.